Për më shumë se një orë, ish ministri i transporteve Edmonda Gjinasto është pyetur nga prokuroria për krime të rënda në lidhje me hetimet e nisura për korrupsion në rrugën Tiranë-Elbasan. Dëshmia e tij konsiderohet me vlerë për hetuesit pasi abuzimet me fondet e rrugës, sipas tyre, kanë ndodhur në kohën kur ai ka qenë në drejtim të Ministrisë së Transporteve. Në dalje nga organi akuzës, Gjinasto sqaroi se ishte pyetur për përgjegjësinë e tij politike në lidhje me këtë projekt, i cili ende nuk ka përfunduar. Për ato gjëra që kanë të bëjnë me përgjegjësitë e mia si drejtues politik i Ministrisë, ish drejtues politik i Ministrisë së Transporteve të Infrastrukturës gjatë një periudhe të zhvillimit të këtij projekti. Por Gjinasto nuk do të jetë i vetmi ish zyrtar që do të japë sqarime për këtë projekt. Burime nga grupi hetimor konfirmojnë se do të thirret edhe pasardhësi i Gjinasos tek Transportet, Sokol Dervishaj, dhe drejtuesi i Autoritetit Rrugor Shqiptar. Me urdhër të prokurorisë deri tani janë arrestuar ish drejtori i rrugëve Dashamir Xhika dhe dy ish vartësit e tij, Alben Salite dhe Aksel Qurduka. Sipas prokurorisë, dëmi që ata i kanë shkaktuar buxhetit të shtetit me abuzimet me rrugën Tiranë-Elbasan arrin në 37 milion dollar, ndërsa sipas një auditi të Ministrisë së Infrastrukturës, dëmi është 54 milion dollar. Prokurorët thonë se kontrata autostradës është amenduar 12 herë në kundërshtim me ligjin, me qëllim përfitimin.